Përshëndetje miq, jemi te emisioni Ura, emisioni i bashkëdhëtarëve dhe sot sërish vazhdojmë me festimet në të gjithë botën. Në Amerikë, anëkënd, në Kanada, në vendet latine, disa prej tyre janë grumbulluar bashkë për ta festuar me flamurit shqiptar, duke çuditur edhe fqinjet edhe institucionet, por ajo që ndjehet Italia, Greqia, Turqia në mënyrë intensive shoqatat po bëjnë aktivitetet. Ne kemi ndaluar dje, par dje kemi ndaluar në Suedi, në aktivitete të disa shoqatave, janë grupe që xhirojnë, do i sjellin në televizionin shqiptar, por ajo që të bën përshtypje është mësuset, mendësit kanë krijuar vazhdimisht atë që është festa e klasës. Festa e klasës me dëshirë të madhe për të recituar dhe për të folur shqip. Në klasat e Shqipes, tashmë recitohet, këndohet dhe mësohet dhe hymni shqiptar. Të gëzon ky fakt, por edhe do i kërkojmë prindërve çfarë bëjnë ata. Megjithatë, ideal, shoqata ideal me Anduena Stepan në Gjermani ka krijuar një atmosferë shumë të madhe. I kam në lidhje drejt për drejt, është Anduena Stepan e idealit, është dhe konsule e dhomës tregtisë dhe industrisë në Gjermani, por kam Renata Myrtën, kam Angela Laman, i kam bashkë të dyja, kam dhe Bekim Hoxhajn, nga prap antari bordit të ideal, pra katër personazhe, tre antarë bordit dhe presidentja e shoqatës ideal, janë për të sjell atmosferën që kishim ose që na erdhi nga ideali, nga Gjermania, por jo vetëm nga jo, edhe nga konsulit. Informacionet ishin janë zakonisht të bukura dhe shumë interesante. Anduen, më dëgjon? Po, ju dëgjon, më broma të gjithve. Anduen, ideal kishte një ftesë shumë interesante. Gëzuar 111 vjetorin Shqipëria jonë, shtëpia e shqiptarit është e mikut e Zotit, 28 nëndor 2023, dera e hapur, datlindja e 111 me miq nga Shqipëria, Kosova, student nga të gjithë Gjermania. Më thuaj pak, të gjitha këto ndodhen brenda asaj nate? Po, ndodhen të gjitha dhe mund të them që fal një punë të jashtëzakonshme të gjithë bordit, antarëve të grupit të studentëve, të prindërve, fëmijëve të shkollave, ne patëm dje për herë të parë një open house, një derë të hapur, një koncept që e kemi futur për herë të parë këtë vit në Gjermani, dhe edhe vetë neve jemi surprizuar me rezonancën që pati, dhe sidomos me nevojën që ne ndjejmë dhe dëshirën që ne ndjejmë në gjithë diasporën për të pasur në ditën e pavarësisë, në këtë ditë kaq të veçantë për gjithë. Po. Derën e Shqipërisë të hapur. Shoqata jon ka 12 vjet që është shumë aktive. Në çdo 28 nëndor, në fakt në gjithë muajin e nëndorit bëjmë nëndorin shqiptar. Dhe këtë vit me konceptin e derës së hapur, shtëpia e shqiptarit është e mikut dhe e Zotit, mund të them që kemi vendosur një gur themeli të ri. Pra kemi një hapësirë më të madhe për bashkëadhetarët, për bashkëpunëtorët e ideal, apo janë të gjithë të hapur të jenë pjesë e këtyre aktiviteteve? Jo, ne do dëshironim që shtina hapur ta merrte na e kopjonin, s'ka problem fare, ose na klononin në qoftë se dëshirojnë, sepse ne dëshirojmë që çdo shoqat, çdo institucion, si në rastin tim, si përfaqësuese e dhomës së tregtisë dhe industrisë të Tiranës në landin e Rinit, Veriut dhe Vestfalisë, qoftë në funksionin tim si konsule e nderit, e rëndësishme është që diaspora jonë ta ketë derën e hapur ku të trokasi, sigurisht jo vetëm me 28 nëndor, po 365 ditët e vitit, të ketë mundësinë të rjetëzohet. Dhe jam shumë e kënaqur dhe shumë e lumtur që sot live kemi edhe një kolegen ton nga Italia, se siç e shikoni nuk është vetëm diaspora e Gjermanisë që gjen derën e hapur tek ne apo te shoqata Do ta pyes Angelën sepse është ndoshta kjo është vizitorja e parë televizive,
e derës hapur tuaj. Do ta pyes Angelin, dëgjon? Po, të dëgjoj. Në Regjo Mimrëma, në Regjo Emilie ka shumë shumë aktivitete shqiptare, shumë atmosferë, shumë shkolla, të gjithë bëjnë diçka për Shqipërinë. Kur je mysafire në ose kur je ftuar tek Ideal dhe shef një atmosferë tjetër, e ndjen që jemi si gjermanët, por me një atmosferë shqiptare të mirë edhe atje? Po. Atëherë, siç thatë dhe ju, që unë jetoj në Regjë Emilia dhe atje goxha jemi të organizuar dhe festat atje janë shumë të mira, por gëzimi veçantë është që në këtë rast më ka ftuar dhe Anduena për ta festuar këtu së bashku dhe kjo është një kënaqësi e veçantë si gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, që e kanë mëmëndje me zemër festat me Zoi Presin dhe është kënaqësi shumë e madhe. Falenderojmë dhe urojmë të gjithë shqiptarëve kudo që janë, në çdo vend të botës, e diasporës kudo, që gëzuar festa. Është një festë që ne shqiptarët e kemi në mendje në zemër gjithmonë. Angel, ju jetoni në Itali, po dialektin se paska rruar. Ndjetë që jeni nga Elbasani, nga jeni? Po, unë jam nga Elbasani. Nuk ka nevoj të thuash, unë desha të them për të ditur tjerët, sepse dialekti të mban shqiptare të kulluar nga Elbasani. Unë jam, po. Jam në shqiptare në mendje dhe në zemër dhe nuk jam gjithmonë afër Shqipërisë. Po, atëherë do kalojmë te Bekimi. Bekim, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në emisionin Ura. Përshëndetje, Turi, përshëndetje emisionit Ura, përshëndetje gjithë bashkëqytetarëve tanë, do që janë. Janë festat ato që i grumullojnë njerëzit, por janë dhe dëshirat, sepse njerëzit vinë me dëshirë në këto festa, dhe ju e keni parë që tek Ideal, pash, ose do të tregoj disa foto, njerëz që i kanë kryqëzuar duart për të bërë shqiponjën, që nga fëmijët deri tek moshuarit. Të bën përshtypje kjo atmosferë? Patyshim që më bën përshtypje, është një festë e cila, mos them të që i bashkojnë gjithë shqiptarët, kudo që janë, është naci të kesh fëmi nga gjithë të tojë shqiptare, Ideali si Ideal, si shoqat, funksionon gjithmonë, ka dyert e hapura për çdo kënd. Në fakt, pas shumë njerëz, si do e nxjerrë dhe regjia një foto që kam nxjerrë këtu, pas shumë njerëz kishin ardhur të gjithë për të festuar. Presin festat për të grumulluar Bekim, apo është e nevojshme që ne të shpikim festa që të grumullojmë njerëzit? Fatkeqësisht them në kuptimin festat janë ato siç është në dorë që na bashkojnë më tepër për festa. Ne duhet të jemi gjithmonë në jo të presim vetëm festat kur festat si janë siç është në dorë që të bashkohemi, po duhet të bëhemi gjithmonë më tepër bashkë, jo vetëm të presim festat. Në fakt, shkollat, në përgjithësi, kanë qenë ato që kanë bërë më shumë nga të gjithë. Dhe jo vetëm kalemajt, por fëmijet, por edhe prindrit. Ajo që i më bërë përshtype, që dëshat të pyesja Renat, pjesa e vajzave, e nënave dhe e fëmijëve krijon një atmosferë disa herë më të madhe, sepse fëmijët vishen me kostume, janë pjesë e koreografisë, pjesë e festës, dhe duan të jenë shqiptarë vërtet. Kjo është shumë vërtet, dhe dëshira e madhe për të pasur këto kostume këtu, na ka shtyrë dhe neve si Ideal për një projekt që të ardhmen do të realizojmë me sukses. Dhe që të kenë mundësi që të gjithë, që të kenë veshjen tonë tradicionale. Këto të pyes Renata, e kanë kostumet e veta, po Ideali gjithmonë bëhet ajo ura e madhe për pajisjen e njerëzve të ndjeto, apo Anduenën do ta pyes për këtë?
Ja. Anduen, shofë... probleme, shofë, dhe Renatat shofë... një të përgjigje do jepte, të dyja, do përgjigjesha për të dyja variantet po, po, ka shumë familje që sa her janë atëse, blejnë kostumet këmptare për fëmijët e tyre, për veten e tyre, por ne si ideal kemi filluar... kemi dy kostumet e para që na i ka dhuruar Komuna e Prizrenit për vajzat e përdiem. Dhe këto e kemi bërë si më kujtohet në kohën e dikurshme kur jepnim fustanet e nusëris me njëri tjetrit, sepse nuk ishte ai shumë fustane nusërie për të bler dhe ndërkohë neve këto kostume këtu ja japim të gjithëve që e kërkojnë, thonë kam shumë dëshirë që këtë 28 nëndor apo ne kemi dhe shumë aktivitete të tjera përveç 28 nëndorit, thonë duam të vishemi me kostumin popullor, kështu që ne kemi kthyer këtë kostumin popullor si një nga objektet me të cilën neve gjithmonë theksojmë edhe bashkëpunimin që kemi si shoqat me komunën e Prizrenit. Kjo është njëra gjë dhe e dyta, Renata nuk e tregoi atë, e mbajti pak sekret. Unë do ta them se cili është projekti i radhës që ne kemi. Ne dëshirojmë që në bashkëpunim me një shkoll në zonën e Lezhës, të ndihmojmë zëtarët tona të shkëlqyera që janë vërtet jashtëzakonisht brenda traditës, që prodhojnë me duart e tyre, që i qepin vetë këto kostume. Ne do donim që në bashkëpunim me këtë shkoll dhe në bashkëpunim edhe me një nga antarët e dhomës së zejeve, të porosisim një numër kostumesh për diasporën e Gjermani, i cili do jetë një numër i rëndësishëm, dhe pas kësaj këtë iniciativë tonë dhe këtë adresë ta marrë gjithë diaspora për të porositur direkt në mënyrë që kështu të ndihmojmë edhe motrat dhe shoqet tona që janë sidomos në pjesën veriore të Shqipërisë që të jenë të arrijnë të realizohen dhe të kenë mundësi të krijojnë tregje të reja përmes diasporës. Aktivitetet janë ato që e mbajnë shoqatën gjallë, i japin jetë njëkohësisht edhe i shtojnë radhët. Bekim, ti je pjesë e një shoqate, bën një detyrë shqiptare, sigurisht, dhe je brenda gjakut, brenda aktivitetit dhe lëvrohet të zgjerosh të shoqatë me student, apo me prindër fëmijësh të shkollës dhe të tjerë, kam përshtypjen është detyrë, apo jo? Pa tjetër. Ne si shoqat jemi munduar gjithmonë të bashkëpunojmë me shoqata tjera. Ka shumë shoqata në Gjermani që jemi pa fund shoqata, pa fund, do të thënë absolut një në katër vet bëhet shoqat. Shumë e vërtet. Shoqata jonë bëhet nga 7 antarë të bordit, kështu që them edhe njëherë, ka shumë shoqata në Gjermani, ne jemi munduar gjithmonë të bashkëpunojmë me to, mundohemi akoma, falë Zotit tashi me shoqatën e studentëve, bashkëpunojmë shumë mirë, se ne si popull e kemi atë gjelozinë akoma, se këto janë më të mirë se ne edhe mundohen... Po, ajo është mrekulli sepse është garë, krijon mundësinë një gare, të shtymë për para. Nuk duhet jetë kështu, Tori, ne si... Që mos kesh asnjë më të mirë se veten, është fitore madhe, kjo të regonë se i ke arritur gjitha. Por nësë qofë se arrinë edhe më të mirin, pra është mirë, edhe si shoqatë. Pa dyshim. Që është shumë e rëndësishme. Ideja është zgjerimi dhe me qenë se jemi këtu tek studentët, do të i pyqa edhe ju Bekim edhe Anduenën edhe vajzat që janë në Skype në lidhje. Studentët janë pasurie madhe e Shqipërisë në Gjermani, Itali, në Europë dhe në Amerikë. Anduen, ideali në qofë se do të inkuadron të studentët si pjesë e aktivitetit, sidomos për këto festa, kam përshtypjen do realizonte një detyrë të mrekullueshme. Kemi realizuar ne kemi 3 vjet që kemi iniciuar Ideal Student Club, i cila është si të thuash një ndege vogël e shoqatës, ku studentët kanë pasur mundësi të takojnë për te aktiviteteve idealit, kanë pasur mundësi të takojnë, rrjedhëzohen dhe të komunikojnë me njëri tjetrin
për ato tema dhe nevoja që ato mund të kenë që i përkasin më shumë brezit të studentëve. Ne nuk do kishim do të dje një derë të hapur nëse nuk do kishim studentët të cilët përmes rrjeteve sociale na duhet ta pranojmë brezirin shumë më shpejt se ne me rrjetet sociale. Nuk do arrinim dot të njoftonim njerëzit aq shumë sa dëshironim ne pa pasur studentët. Kanë luajtur një rol të jashtëzakonshëm, ju e shikoni edhe tek fotot. Praktikisht ne jemi të lumtur që praktikisht kanë kaluar mbi 50% sepse kështu ne sigurojmë transferimin dhe transmetimin e mesazheve, vlerave dhe përvojave tona tek ky brez. Kjo është e para, e dyta, neve kemi startuar një seri projektesh që janë shumë të veçanta, janë pilote në diaspor, më duhet të them, si që është për shembull festimi i ditës verës në Gjermani, dhe në këtë festim të ditës verës, ne patëm edhe një kompeticion të vogël të 4 stinëve, ne kanë qenë studentët nga 4 qytete gjermane dhe nga shumë qytete shqiptare, të cilët prezantuan mënyrën se si festohet dhe përjetohet një stin në Shqipëri për para publikut gjerman. Dhe kjo nuk është një gjë që është e vetkuptueshme. Kjo gjë kërkoj shumë mund, shumë pun. Ajo që tha Bekimi nga njëherë edhe krijoi edhe strese, përplasje, por edhe unë jam e mendimin që konkurenca e pasuron aktivitetin dhe jetën, dhe është mirë kur ato kanë dhe një pasqyrë me cilën krahasohen. Kështu që ndoshta ju në një emision tjetër do kishit mundësi të transmetonin dhe filmin që realizoi grupi i studentëve. Patjetër që do të kalojmë tek Stina, ose tek dita e verës, po të kaloj tek Angela. Angela. Po. Më dëgjon tashmë ke ardhur në një atmosferë, e pe ndonjë kostum të zonës Elbasanit aty? Në përgjësi nuk kishtë në veç anti kostumet të zonave tona, po ishtë kostumet komptare, sepse festa është në para komptare, edhe ishte fest shumë mirë organizuar nga studentët. Kështë është një staf i madhë i cili punon dhe... Staf i madhë i mirë organizuar. Dita e verës nga studentët, ose ka të rikë një vëmëndje edhe nga Gjermanët për një Equinox tjetër, për një lëvizje të gjithë të një vëndi, të një tradite, për fillimin e një sezonit të ri, ose fillimin e bereqetit, si e thonë ato Elbasanit, apo jo? Si fillimin. Kjo pjesë të bën çudi pak pse i bën përshtypi gjermanëve, se... Çudia e parë... është pak pagane, apo jo? Absolutisht. Astrologjike do t'a quan dhe profesor Sazan Guri dhe me të drejtë në fakt, sepse është pozicionimi i yjeve në ekuinoksin e barazimit të ditës dhe të natës me datën 21 mars, por në vetvete në thelb është absolutisht pagane. Dhe e para që duhet të shpjegonim është pse quhet dita e verës kur në fakt fillon pranvera. Qartë. Dhe gjermanët janë shumë të saktë, janë shumë racionalë. Dhe nuk e kanë këtë pjesën emocionale të... Kështu që na u desh të shpjegonim pak pse ne e quajmë dita e verës. Dhe derisa arritëm edhe në kompromisin që ta quajmë Equinox 23, dje, pikërisht dje, kur festuam ditën e derës e hapur, nga studentët erdhi dëshira çfarë do bëjmë për Equinox 24. Për mua ishte kënaqësia më e madhe, sepse nëse Equinox 23-shin ishim ne që i shtym studentët, hajde të bëjmë diçka, hajde të bëjmë diçka, por ekonoksis të kadrë janë studentët që po në shtymë ne. Atere, anduen sili studentët në Shqipëri dhe në darkë të datës 14, t'jenë në studion e urës dhe festojmë këtu bashkë. Ide e mrekullueshme, ja do t'a diskutojmë dhe të shikojmë se kam hallin e sezonit provimeve në mars, po t'a shikojmë. Po një, 14 prilli, 14 marsi, deri në 14 qeshor që kam provimet edhe ka. Jo, në Gjermani është sezoni i provimeve në mes të shkurtit deri në 15 mars, dhe pastaj ka dy sezone provimesh, ka në fund të çdo semestri ka nga një provim, dhe në Gjermani fillojnë studimet në tetor dhe mbyllet në mars semestri i parë. Renata, më dëgjon? Renata? Po? Në përgjithësi, në këto festa, ne jemi mësuar që të fillojnë të kërcejmë, shqiptarët fillojnë me zi që presin të filloj valja. E pe të fëmijët këtë, apo të këtë rriturit? Të këtë gjithë.
tek të gjithë. Ja, kemi një muaj ose dy muaj përpara që ngelen duke na pyetur çfarë do festojmë. Edhe me siguri që ja bëm surprizë dhe doli shumë bukur surpriza. Po, çfarë do festojmë? Do festojmë gjys, do festojmë gjys. Ku i kemi, ku se kemi? Kështu që të gjithë përgatiten me të vërtetë shpirtërisht për të festuar kudo që të jenë. Jashtë, brenda, topët, shi. Qartë, qartë. Mjafton të jemi bashkë në Amerikë, në shi, në borë, edhe në Tiranë dje, u bë një paradë e mrekullueshme. Dhe me kushte atmosferike jashtëzakonisht jo të favorshme, megjithatë të gjithë të pjesëmarrësit sakrifikuan, e përballuan dhe e nxorën paradën në krye për të filluar një seri paradash të datës 28 nëntor në Tiranë, një paragalim, një bulevard që rrall qytete e kanë dhe arritën të krijojnë një atmosferë, nuk kishte dot spektatorë aq shumë, por ishte një atmosferë e mrekullueshme, një punë e jashtëzakonshme. Bekim, ajo që do në këto momente është festa, festat e nëndorit, festa e fundvitit. Pra kemi një ndarje dhe të aktiviteteve. E ke parë dhe te ideal që kur vjen fundi vitit, vinë të gjithë njerëzit afrohen sepse kanë nevojë të kontribuojnë. Pastaj presin marsin ose 7-8 marsin ose 14 marsin, janë i kemi të ndara festat. Në verë pushim, ishte ideali dhe bashkëpunëtorët e angazhuar, aq sa ta realizonte, apo mund të bëndë diçka më tepër? Ne prapo e them si ideal, ne mundohemi, jemi munduar dhe do mundohemi gjithmonë të bëjmë evente të ndryshme gjatë vitit, si që janë festat nëntore, si që është festa e Equinoxit, nuk besoj që do mund të bëshim, besoj që mund të bëshim më tepër, po kjo kërkon punë, angazhim. Prandaj e thash edhe më herët që jemi munduar gjithmonë të bashkëpunojmë me shoqata të tjera, që të krijojmë diçka më tepër, që të si ta them, që të kontribuojmë diçka më tepër për komunitetin shqiptar. Ajo ngjeri të detyrat, apo jo? Ja, pa tjetër që ngjeri të detyrat, do të ta merë gjithë kush rolin e ti, që do të do arishi më tepër. Po... Pash një grup djemsh, Bekim, që me flamuj në shpatula, tani do të atregoj dhe regjia në sfond, kërcenin valë dhe ajo lidhja tradicionale me duar, kam përshtypjen që i bën edhe më të bashkuar, edhe krijon një ndjesi tjetër në raport me atë që kanë në shkollat gjermane, apo jo? Pa tjetër. Ne si diaspor, do atë të flasë pak për diaspor nëse më lejohet. Pa tjetër. Të kthehemi në diasporën e viteve 90-ta, ta krahasosh me diasporën e tanishme, është përcinata me ditë. Jemi më të avancuar, jemi më të bashkuar, jemi më të afër ndaj njëri tjetër. Edhe kjo na bën që jemi më të lidhur me vetë. Janë cilësi që i ka diaspora e re. Diaspora e re, eksakt. Atëherë edhe Renata dhe Angela do t'i pyes të treve me qenë se ju kam në ekran. Ku është e veçantia e diasporës së re dhe interesat e saj? Në raport në diasporën e vjetër, du më thënë, atë që i ka kaluar 30 vjetë ose me vitet tëra, edhe nga Kosova edhe nga Shqipëria. Ta them, të flasim për diasporën e vjetër, në viteve 90, ta që pa parëgjikur asken, kemi qenë një klasë, më stem e ullët, po kemi qenë klasë punëtore, jeshtë. Ta që po të shofësh diasporën e re, kemi biznismen shumë të avancuar këtu, kemi mjek pa fund, kemi profesor. Pra, jemi integruar, jemi futur në jetën e Gjermanëve, po kjo nuk ma merë mënde, nuk është se funksionon për vetëm për diasporën e re, se edhe vjetra i ka hyrë shtetit Gjermanë sa që është bërë pjesë.
Në ekonomi, gjithmonë. E vërtet, kam përshtypjen që Bekimi po përpiqet të thotë që diaspora e parë që erdhi në Gjermani, sidomos nga Kosova, e kishte pak më të vështirë të merre me aktivitetet të llojit që merre diaspora e sotme, sepse kishte dy sfida para vetes. E para ishte sfida e ekonomike, arsyeja pse ato buan ishte ekonomike. Duhet kemi parasysh që në kuadrin e ish Jugoslavis, diaspora e vjetër erdhi këtu si fuqi punëtore. Edhe ne nuk shkuam si industrialistë atje, apo jo? Ne nuk kemi në kushtet e një migracioni të organizuar. Po, tani jemi në kushtet e një migracioni të organizuar ku fuqia punëtore e kualifikuar është të gjitha rangjeve dhe vjen bashkë me familjen, pra nuk është vetëm. Pastaj kemi sfidën e madhe të pavarësimit të Kosovës, dhe objektivi kryesor i të gjithë diasporës në ato vite ka qenë të ndihmonin familjet e tyre, po të ndihmonin edhe çështën kombëtare. Ndërkohë që neve sot festojmë 28 nëntorin dhe kemi tjera prioritete, duam të faktorizohemi, i duam studentët të ruajnë lidhje patjetër me atheun, të motivohen që të vinë të sjellin know-how-n e tyre, të sjellin bagazhin akademik që marrin në Gjermani. Kemi sfidën tjetër të integrimit dhe jo të asimilimit, sepse jemi tash në një diaspor që është në brezin e tretë, në rastet kur nuk flitet gjuha shqipe në familje, kemi situatën që fëmijët e brezit e tretë nuk flasin gjuha shqipe, ose flasin atë rënd, pra do të kam vështirësi komunikimi, kështu që ne jemi komplet në kushtet të tjera. Diaspora e parë duhet thonë dhe kjo, nuk e kishte mundësinë e shkollimit në gjuhën shqipe të fëmijëve të tyre. Qartë. Diaspora e sotme në Gjermani, në rrëmë të fëmijë në zonës, Renata, po vetëm ta, ti marrë një mendim Renatës. Renata, jemi më solid në këto vite, si diaspor? Jemi më solid në këto vite, por edhe diaspora e rejtë ashti, me qenë se është më shumë e mobilizuar, por nuk arron të mbarti dhe vlerat dhe traditat e bëndit tonë. Me fjallë, kjo në bëndë shumë përshtypje. Kjo, do më dhe, janë disa element që të mbajnë, si thonë, afër vëndit, afër traditës, afër kulturës. Në fakt, këtë kanë tentuar të bëndë ata, ndoshta kjo moment, si që thoni ju, jemi më edhe më të shkolluar dhe më të integruar në jetën ekonomike të Gjermanisë? Absolutisht. Kemi, si të themi ne, kemi me identitetin tonë, se që kanë pasur të tjerët në vitet 60-90. Ka qënë absolutisht më e vështirë dhe duat të shtoj këtu dhe aspektin e komunikimit dhe të krijimit e infrastrukturës dhe mundësive të udhëtimit të diasporës tonë shumë shpesh në atë dhe, por edhe ardhjes të prindërve dhe familjeve tona shumë shpesh këtu. Mos harrojmë që liberalizimi i vizave e forcoj shumë lidhjet me ma e pa nduenë në të shumë dhe më regjia se nduenë po fletë dhe nuk po e shoj po ok, jam në linjë? Ja, në linjë, po në linjë ok, pa problem nuk e dija që jo ajo që po thoja është që pa dyshim që ka një ndryshim shumë të madhë por duhet të shtojmë këtu dhe aspekte në mundësive që janë krijuar sot për të komunikuar për të vizituar, për të ardhur dhe për të rrjedhëzuar me vendet AM e cila shumë e thjesht. Kush ka thatë sot e kap një bilet me Gjermani me 30 euro? Ne po flasim për një diaspor që paguan dhe 1000 euro për të ardhur për një bilet. Për para jo më larg se sa 10 viteve. Po flasim për një Shqipëri me viza të liberalizuara. Prindit rrinin me radhë brapa ambasadës gjermane nuk vinin dot shikoni fëmijët e tyre për vite të tëra. Ndërkohë që vetëm në feston tonë dje ne kemi pasur vizitorë nga Prizreni, apo jo Bekim? Më falë që së dëgjova ndër. Ne kemi pasur vizitorë nga Prizreni dje, apo jo? Kemi pasur vizitorë nga Tirana, kemi pasur vizitorë nga të gjithë të qytetet gjermane, kemi Angelën nga Italia. Pra, këto kanë qenë gjëra shumë të vështira për diasporën tonë, se kanë qenë dhe të kushtueshme. Dhe kjo e ka ndihmuar shumë diasporën tonë që të frymoj, të ketë mundësi të komunikoj, të forcoj lidhjet me vendin, dhe sigurisht që këtë vit me Shqipërinë turistike duhet të themi që e kemi arritur atë që deshëm, ne kemi 10 vjet që kemi punuar shumë në këtë drejtim, dhe Gjermania ka lëvizur në landin tonë në këtë drejtim, dhe jemi shumë të lumtur që sot, sa themi që jemi nga Shqipëria, thonë, duhet të shkoj për vizitë, se është shumë mund i bukur. Ja, është e vërtet.
është në fakt ata e shijojnë Shqipërinë më shumë se ne, sepse ne gjejmë defektet kurse ato vijnë me dashamirësinë dhe e shohin Shqipërinë me dashamirësinë. Por ambasadorët e Shqipërisë jeni ju, jeni shoqatat, janë angazhimet. Angel, kraju i punës në Gjermani, thonë Anduena me shok që meren me biznes, është shumë mangut. Po kështu dhe në Itali, po kështu dhe edhe në Shqipëri. Jemi mangut me krah pune. Angela, shkove në Gjermani, e vizitove, e pe festën e 28 ndorit atje, por diçka ledhe nga diçka italiane atje, pe? Po, pa tjetër, jo diçka italiane, po diçka shumë shqiptare. Shumë shqiptare. Shumë shqiptare. Se festa e pavarësisë është për gjithë. Pavarësisht që jetojmë në Itali, festat janë të njëjta. Qartë. Se jemi gjithë shqiptarë, po duke u bashkuar me gjithë treva, ne bëjmë më të fortë. Komunikimi na afron më shumë. Dhe kur themi pastaj që jemi të bashkuar, kemi një Shqipëri të fortë. Sidomos kur kërcehet vallet shqiptare. E kot nuk është ajo, bashkimi bën fuqin. Qa? Po, sakt. Dhe sa, kur sa më bashkëpunimet kemi, aq më shumë të fortë bëhemi. Mhm. Bekim, duke parë edhe djemt edhe vajzat, unë shoh që shqiptarinë ne e kemi, se ju jeni në moshë dhe e keni trashëguar prej Shqipërisë, Kosovës edhe trevave tjera, por fëmijët e luftojnë më tepër të jenë të tillë. Ata po mësojnë, edhe ata që nuk do njëri mësimin, ata po shkojnë në mësim të gjuhës, ato po vishen me kostume, ato po kërcejnë dhe po mësojnë këngë shqiptare. Kjo do një fokus tek fëmijët më të madh. Mendon që ideal i dodhet ca projekte për fëmijët, si dhe studentët? Patjetër që do bëjmë angazhohemi edhe më tepër për të tilla evente, po më si të them, më mira do ishte që prindrit të jenë më të angazhuar dhe komunikojnë me ne ju afrojmë gjitha mundësitë që kemi si ideal. Po në këtë rast duhet edhe prindrit të jenë më të angazhuar që fëmijët e tyre që të sjellin në shkolla, në evente të tilla që më të humbasin atë shqiptarinë si them. Mm-hmm. Bekim, me qënë se jemi dhe do kemi lidhje tjera, unë do desha të marrë, me vajzët do rridhe pak, unë do desha të marrë një mesajin tuaj për festat, edhe për bashkëdhetarët tuaj në Gjermani dhe në të gjithë botën. I përgëzoj gjithë shqiptarët, kudo që janë, vazh zotit të jemi gjithmonë bashkë, shumë e më shumë, të bashkohemi, mos kemi natet mes njëri tjetrit, se së bashku do arrisim gjithmonë shumë e më shumë. Të falenderoj, Bekim. Të falenderoj që ishet e emisioni Ura, dhe respekt për punën që ju bëni. Do shkputemi nga Bekimi, por do jem me Anduenën dhe vajza. Anduen, fillon një vit pas festave dhe festa e fund vitit, që i mbledh sërish shqiptarët, fillon një vit projektesh dhe problemesh për të zgjidhur. Më thuaj, jeni gati ose është e fort ideal si vitet tjera? Ne jemi në vitin ton të 12, fillojmë vitin ton të 13 vitin tjetër, kështu që mund të them që të 12 muajt e vitit për ne janë 12 muaj që kanë aktivitete shumë të ndryshme. Do ndalesh atë dy aktivitete që sa vinë dhe forcohen. E para punës është krijimi i ditëve të dialogut me studentëve dhe institucioneve, jo vetëm shqiptare, por edhe institucioneve vendore këtu. Për shembull, në vitin e ardhshëm ne dëshirojmë që të krijojmë 3 ditë dialogu me 3 kryebashkiak të qyteteve ku kemi përqendrimin më të lartë të studentëve shqiptar në universitetet e landit ton. Kjo do të jepte atyre mundësinë që të flasin, të komunikojnë
dhe të njihen me ta, të njihen edhe për me punën e një kryebashkiaku apo një administrate vendore nga afër. Është ndryshe nga Gjermania dhe është një eksperiencë që për të cilën ata kanë nevojë. E dyta që duam të forcojmë është shkolla shqipe. Sigurisht shkolla shqipe ka të drejtë bekime që thotë prindrit duhet angazhohen më shumë sepse ata e kanë mundësinë vetëm prindrit mund të regjistrojnë fëmijët. Ama ne mund t'i informojmë akoma dhe më intensivisht prindrit, regjistrojni fëmijët në shkolla dhe çojini ata në shkolla dhe unë bëj një apel edhe këtu sot, se jam e bindur që na shikojnë shumë veta. Shkolla shqipe është një aset, është një pasuri dhe çdo fëmijë do të ishte vërtet për të ardhur keq nëse do ta privonit nga një e drejtë dhe nga një vlerë kaq e madhe që nuk kanë se ku ta marrin tjetër përveç se në shkollë në mënyrë të strukturuar dhe pedagogjike. Dhe kjo është diçka që neve e bëjmë gjithkohën, e bëjmë ongoing. E treta që ne kemi forcuar shumë janë praktikat e mundshme të punës, qoftë pranë idealit, dhomës tregtisë, konsullatës së nderit apo dhe kompanive të ndryshme. Tek ne kemi në këtë vit kemi pasur 5 praktikant, nga të cilët 3 kanë qenë gjerman, 100%. Dhe kanë pasur shumë dëshirë të njihen me aktivitetet e shoqatës, të njihen me konsulatën, të njihen me mënyrën nëse si jeton dhe vepron diaspora jon. Dhe kjo është efekti i aktiviteteve sigurisht. Ata kanë ardhur me aplikime direkte, pra nuk kanë ardhur se hyri dikush mik. Kanë aplikuar direkte shoqata. Kemi pasur 3 fëmijë nga të cilët 2 kanë ardhur nga Shqipëria, nga Tirana, të moshës 13 vjeç edhe 16 vjeç. Dhe këto janë mosha shumë delikate dhe kjo kërkon shumë angazhim nga ana jon, sepse ata kanë ardhur pa prindrit e tyre, kanë ardhur vetëm. Dhe ne kemi marrë përsipër edhe si thuash për kujdesjen ndaj këtyre fëmijëve. Kështu që edhe ky është një shans shumë i madh që i hap mundësitë e komunikimit. Ata i kemi dërguar edhe në shkollat gjermane për të ospituar për një javë, dy javë dhe kanë parë se si mësojnë nxënësit e moshave të tyre në Gjermani, çfarë janë ato që kanë interesat. Dhe e fundit që doja të shtoja është Equinox 24 do jetë një event tjetër, po ndoshta televizioni Ura, edhe një apel për sonte, do të na mundësoj një këngëtar apo një këngëtare shqiptare që ka dëshirë të vi dhe të flasë me diasporën, të komunikoj me të. Vitin e kaluar kemi pasur të mrekullueshme me Irma Libohova, e cila ka ardhur, po Irma erdhi, do t'a quaj një event vullnetar edhe me shumë humanizëm, me shumë angazhim, dhe shpresoj që ne prapë të kemi një këngëtar që do thotë, unë do kisha shumë dëshirë të shkoja dhe të këndoja dhe t'isha bashkë me diasporën me datën 23 mars të këtij viti. Do t'a mbyllë me 28 nëndorin, e kemi si të thuash aktivitetin për mbyllës të vitit. Dhe në këtë ditë ne nuk bëjmë vetëm festën e nëndorit, po kalojmë pak edhe në sit gjithë aktivitetet e vitit që kemi bërë. Është momenti që rishikojmë edhe një herë dhe frymëzohemi për vitin në vazhdim. Kështu që turi do të lutesha në datën 2 dhjetor, shkolla shqipe e Boholtit feston ditën e pavarësisë. Mësuesja më ka kërkuar që të ketë një live me ju nëse dhe me nxënësit. Nëse ne do jemi transmetim do jetë live në mos hapësirën më të afër do e ketë dispozicion. Pa me rak fare. Mjafton që ato të festojnë dhe të ngrejnë flamurin atje ku janë dhe fëmijët të ndjehen shqiptar. Kjo është shumë e rëndësishme. Absolutisht. Unë do desha të, para se të jepni ju përshëndetin, të kaloj tek vajzat, tek vajza, më dëgjoni? Angela, të lutem një përshëndetje tuajën gjithë bashkëdhetarëve për festat, sepse është 28 dhe 29-ta, njëkohësisht ne kemi pasur dhe ditë të alfabetit, pra kongres në manastirit. Pra edhe Elbasani e ka festuar po këtë fest, si që kanë festuar, do shojnë pas pak, edhe në Amerikë komunitetet fetare, kanë festuar fest në alfabetit, flamurit dhe të qlirimit. Një mesajin tuaj, Angel. Nuk është rastësisht që gjithë shqiptarët bëhen bashkë pa e ftuar njëri në për këto festat ndërkombëtare. Sepse janë festa që gjithkush nga ne i kanë zemër në mendje për herë dhe që duhet gjithmonë mos i harrojmë traditat. Asnjëherë, sepse jemi ne që duhet ta çojmë traditat përpara, jemi ne që duhet i festojmë që mbas nesh vinë fëmijët tanë
fëmijët e fëmijëve dhe brez pas brezi. Nëse ne nuk punojmë në këtë drejtim, atyre fëmijët vinë dhe harrojnë dhe gjuhën. Nëse ne harrojmë nga vim, atyre nuk dim dhe kush jemi. Dhe unë doja që gjithë shqiptarët në barë ku janë, t'i uroj gëzuar festat e nëndorit dhe mbarësi kudo që janë. Dhe sa më shumë komunikime me diasporat. Ti ishe bindur që diaspora e ka në dispozicion televizion e vetë, si që rëtëshë treshi, rëtëshë diaspora, por edhe emisionet e shumë ta që do ketë, do përfaqësoj gjithë grupet e diasporës, edhe ato valtarët dhe ato këngëtarët që janë pjesë e diasporës, edhe ato që duen të bëjnë, do kalojnë gjithmonë edhe në RTS3. Tashi Renat, do të desha mesazhin tuaj për festën janë. Falenderoj shumë që na mundson gjithmonë dhe jemi pranishëm në festat tona. Dhe uroj gjithë me zemër që qëndrojnë të gjithë bashkuar dhe me zemër të hapur dhe me zemër të plot. Ju falenderoj. Falenderoj edhe ty, edhe Angelën. Do desha mesajin e presidentes idealit dhe pastaj do kalujem në një atmosferë komplet tjetër të prapë në festën. Anduen, më thuaj. Turi, unë i uroj të gjithve, ata që janë në Shqipëri, ata që janë gjithë troja shqiptarofolë, se nuk pe i numroj të gjitha vënde, se jemi aj shumë, i uroj të gjithë bashkëqytetarëve tanë, të festojnë festë të bukura, të kenë çdo ditë festë në jetën e tyre, dhe uroj që brezin e ri, ta mëkojmë me këtë ndjenjë që kemi identiteti kaq të fortë dhe kaq të bukur. Jemi totalisht unikë, në mënyrën se si festojmë, në mënyrën se si përjetojmë gjërat, dhe asgjë nuk duhet të na ndalojë që këtë unikalitet që neve kemi, ta ruajmë, ta mbrojmë dhe ta trashëgojmë. Gëzuar të gjithëve dhe përfitoj nga rasti se nuk janë vetëm festat e nëndorit, së shpejti do kemi edhe festat e fundvitit. Ju uroj ditë të bukura deri në ditën e fundit të këtij viti dhe gjithë të mirat e mundshme. Ju falenderoj. Ju falenderoj, Anduen, edhe ju, edhe grupit që ishin sot me ne, dhe të gjithë atyre që morën pjesë në festimet e 28-29-ës. Falimderit dhe për Shqiponjën. Falimderit, falimderit. Falimderit. Të dashur miq, isha me Anduena Stefan, një konsul e nderi atje, por është president e Shoqatës Ideal për vitet tëra, ka bashkuar në evente shqiptarët, por ka bashkuar dhe me që nëse është dhe koordinatore e bizneseve e dhomës tregtisë Tiranës në landin e Vestfalen, dhe ajo jo vetëm realizon kontaktet, por edhe qonë për para dhe panajiret e të gjithë sukseset e tjera shqiptarve. Do lidhemi tani me Faik Tafolin nga Italia, është një kryetari i Shoqatës Kulturore Dardania, dhe jo vetëm kaq, por ka festa pas festave dhe mësim pas mësimit Shqipes me fëmijët dhe me të gjithë rajonin atje. Valle pa fund. Faik, përshëndetje. Përshëndetje dhe nga ne. Të falenderoj që jeni në emisionin Ura dhe do desha që të sillnit pak atë atmosferë që edhe për vjetori shkollës ishte edhe 28 nëndori, 29 nëndori, njëkohësisht u festua dhe alfabeti, Kongresi Manastirit. Pra janë të gjitha ngjarjet afër njëra tjetërs. Po, këtë drejt, u festuan tri festa kështu, Kongresi Alfabetit Gjuhës Shqipe, para kësaj feste, ishte në vizit të këne, një shumë ndërruar Albert Nikola, që punon në Tiron, ban pjesë në kryesin e arkivave të Shqipnis, e profesor doktor që ka doktoru në Itali, dhe ishte ndërë për neve. E logaritëm edhe këtë si fest, ishte mu prezent në shkollën Shqipe, ku mojë mësimin, dhe në ndëroj pa mos me pjesëmarin e ti. Dhe natyrisht, festa 28 nëndorit, pra
që u mbajt me 25 këtij muaji, ditën e shtunë, saktësisht që kanë shtunën që kaloi. Salla ishte përplot me bashkëdhëtar, sigurisht që ju dëshmojnë edhe fotot e bëra në sallë, fotot e grupit valleve, grupit muzikës folklorike, të atyre fëmijëve që këndojnë në grup, të atyre fëmijëve që vallëzojnë, të atyre fëmijëve që recitojnë, e tjera, e tjera, që do thotë se në miniatur ishte një Shqipëri e madhe aty, se nga se ka pjesë marrës nga Durrësi, Tirana, Vlora, Prishtina, Kumanova, Tetova, e tjera, e tjera. Kështu që ishte vërtet një fest madhështore. Unë shof këtu disa foto, shof dhe flamurin shqiptar, por dhe autoktonus në një nga këto foto. Më thuaj pak, ka kufizime në këto festa? Se shof, jo, dëshira të bën të kesh të gjitha gjërat aty. Ju them të drejtën, nuk ka kufizime nga pushteti italian, dhe natyrisht na jemi të obliguar ta përdorim në festat tona edhe flamurin italian, se aty punojmë dhe veprojmë, dhe përdorim flamurin, fra që shifëm në fotografi, flamurin... Pa tjetë. Edhe flamurin Kosovës, flamurin Shqipëris, të gjithë janë pranishëm. Flamurin Shqipëni, si Kosovës, gjithmonë janë pranishëm, italian, dhe ne përdorim edhe flamurin Dardan, nga se vetë shoqata ka emrin Dardani, dhe kështu që e përdorim edhe flamurin Dardan në shenjë respektit të... Shof një salë të madhe që janë grupuar njerëzit? Salë të madhe që janë grupuar njerëzit, një pjesë që ndronin edhe jashtë, kryesisht pjesa e duhangjinve, her pas here, dhe vërtet ishte një knasi e veçantë. Është shumë interesant, me gjitha të shof që dikush ju ka ndihmuar për valet, dikush është marrë me edhe me këngëtarët, dikush është marrë dhe me recitimet. Më thuaj, grupin që ka realizuar këtë çfaqe? Dëgjo, se ne në shkollën Shqipe kem 5 lëndë mësimore që i duhet i ushtrojmë me fëmijët tanë aty. Do me thonë, gjuhën Shqipe për të mësu shkrim leximin, pak histori, pak geografi, pak art muzikor edhe pak art figurativ. Janë këto 5 lëndët që i përfshin në procesin mësimore. Dhe kur vije koha e festave, kur ofron festat, natyrisht që ne thrasin ndihmë edhe muzikantët dhe ata që merren me valle, na ndihmojnë gjatë ushtrimeve. Pra bëjmë ushtrime dikun një muaj e gjysmë, 2 muaj para festave, dhe në këtë drejtim na ndihmojnë shumë Ali Kurti, Fehim Grajishta, na ndihmojnë valltare, siç janë Anita Bydhyqi, që është edhe vetë valltare njëkohësisht, e kështu me radhë. Ka gjithmonë probleme me organizimet, me prindrit, sepse dalim te kjo, duke qenë zonat veçanta, do më thuash, sa, si është përqindja nga Shqipëria dhe sa përqindja nga Kosova dhe Maqedonia, nxënësit? Të them të drejtën, me përqindje nuk mund t'i përcaktojmë. Paka shumë. Po të siguroj kështu. Për shembull, në shoqatën Dardania, unë jam kryetar që udhëheq shoqatën, ndërsa një tursake që quhet Edira Sheu është nën kryetare, një herit është edhe mësuese. Pastaj kem nxënës nga Shkodra, nga rreti Shkodrës, kem nxënës nga Kavaja, kem nxënës nga Elbasani, kem nxënës nga Prizreni, Prishtina, po dihet, Suareka, Malisheva, e tjera, e tjera. Kem her pas here, jo në formë të regullt, her pas here kem edhe nxënës nga Macedonia Veriut. Po them her pas here nga se ma pak kanë interesim, nuk e di arsyen pse, po kanë ma pak interesim
zhgënimi jonë. Kanë shkolla të tjera ato? Kanë shkolla të tjera afër? Jo, po na keni provu të bisedojmë me prindër që janë nga pjesët e Macedonisë Veriore, po hezitojnë se më shumë për keqardhje, më shumë rëndësi japin fesë sesa mësimit shqip. Kjo është për keqardhje, po her pas herë arrim me bindë edhe prindër, se prindja është faktori kryesor që e sjellë fëmijën në shkollë, nga se për ndryshe fëmija në këtë moshë nuk është në gjendje të lërsoj vetë, ha, është e nevojshme të vi të mësoj shkrim leximin apo jo. Shtu që faktori kryesor në këto raste është prindi, më saksisht tem janë nënat, se nënat i sjellin pjesën ndërmuese, nënat i sjellin fëmijën në shkollë, nënat vinë i marrin, e tjera, e tjera. Më thua që ka ndonjë pengesë diku? Pengesa ka të natyrave të ndryshme, por ja kemi arrit të dalim për balla dhe këtyre pengesave. Mbetëm bërë që ju njëftoj se Shoqata Dardania në vitin që po hymë banë 30 vite aktivitet. 30 vite aktivitet. Po e përsëres. Ndërsa, në vitin që po hymë, Shoqata Kulturore Dardania që në gjirin e sajve pra në shkolla Shqipe, pra bën 20 vite aktivitet shkolla Shqipe pa ndërprej asë një vit mësimorë. Do thëtë, janë kohra të cilat në kanë muar shumë mund e shumë sakrificë, por jem krenar me këto nga se kemi arrit që në asë një moment, në asë një vit shkollor, të mos ndërpritet mësimi shkollor, e kur po them mësimi shkollor, në asë një vit të mos ndërpriten edhe këto grupe valesh, këto shqiponja, unë ju them gjatë festave, i kem shqiponja Dardanisë, nga se vërtet svalzojnë bukur, emocionojnë tonë publikun e kështu në radhë. Kështu që në këtë kuptim, desha të them se është një shoqatë dhe një shkollë që... Më dërgon dikush një mesaj që desha të tja bëri Zotit Faik, më thotë, si është uniteti dhe bashkëpunimi i komunitetit shqiptar në Montobellunë, pyetë për Faikun, thotë. Kemi probleme atje? Jo, nuk kemi probleme. Nuk kemi probleme, ne merremi me organizimin në Dardani, bashkëpunojmë me shoqata edhe tjera, bashkëpunojmë me shoqata si është rasti në Vasano del Grappa, shpeshherë kemi majtë festat bashkë, është shoqata ndërmate vjetrat edhe në Vasano del Grappa, edhe shkolla Shqipe, është para Dardanis në Vasano del Grappa, dhe kështu që kryesisht jemi orientu në ato shoqata ku janë të themeluara që mboti, edhe veprojnë vërtet në mënyrën më të mirë të mundshme. Pra, kjo pyetje nuk është se zbuloj në një gjë nga ato që mundet të kenë shoqatat dhe shkollat me njëra tjetërën. Sa shkolla janë në Montebellunë? Në Montebellunë janë dy shkolla aktualisht. Të cilat janë në shoqatat ndryshme të mësuzve? Po, kur themu në dy shkolla, sigurisht janë në dy shoqatat ndryshme, nga se gjdo kun vepron në shkolla Shqipe vepron kuadër të shoqatës kulturore, nga se shteti italian nuk leja ndryshe, përveç se përmes statutit shoqatës që mund t'jo them një qashtje tjetër këtu, ne deri në vitin 2003-2004 kemi vepru si shoqatë humanitare, nga se ka qenë e rrugës, nga se s'ka pas fëmi në të lindur edhe të rritur në Italinë atë rrethim, ku punojmë dhe veprojmë dhe s'kemi pas asë motiv të veprojmë këtë drejtim. Mirë po, pas luftës në Kosovë, u rritë numri i fëmijëve shumë, dhe në këtë mënyrë që kemi kërku fillimisht nga shteti italian të na lejon në... Të bëjmë shkollën. Të bëjmë shkollën. Mirë po, shteti italian ka kërku që të ndrohet statuti i shoqatës nga se
një statut i shoqatës që ka të bëjë me humanitar, nuk mund ta bishkoj. Kile njohët aktiviteti kulturor. Prandaj, na ka dasht me ndru komplet statutin, me kalu në statut kulturor, e në këtë kuptim, pastaj në suazat kulturës, të përfshinë edhe këto 5 lëndë mësimore që i theksova më parë, të cilat i trajtojmë si lëndë mësimore në shkollat shqipe. Shumë interesanta e, këto janë pjesë të punës, sigurisht shoqatat, si që janë 2, do bëjnë dhe 4, si që janë 4, do bëjnë, do mbetet dhe 1. Këto janë historira që nuk e prishin sistemin e shpërndarjes gjuhës shqipe, po mbulojnë interesat grupeve, të cilat nuk realizojnë asgjë tek fëmijët. Se kë problemi çfarë çojmë tek fëmijët, jo çfarë bëjnë tek territorit. Territorit s'ma merr mend që hyn për të mësuar shqipen edhe për të mbajtur trashëgimin. Jo, të rritorit që është e kuptushme, po mund t'ju them të drejten, t'ju them të drejten që shkolla Shqipe ka motivu shumë edhe brezat të cilet kanë kalu në për këto klasat shkolla Shqipe mësimi plëcus gjithmonë, se mësimi madhë vetëm qëtunave pas dite, 2 orë, 3 orë mësim, edhe gjatë javës nuk ka asë një mundësi tjetër me më bajt mësim. Po me këto pakorë mësimore që imbajmë, ka motivu të rritë të trejat në rretin ku ne punojmë dhe veprojmë që të vazhdojnë studimet në fakultetet të ndryshme italiane. Unë mund t'i përmend me letra emra të nëzënësve tanë që kanë kalu në për shkollë, në për bongat shkollore të shkollës Shqipe Dardania, që sot janë magjistra, profesor doktor, shkenca ndryshme, edhe naturisht me fakultete që janë pajisë me diploma fakulteti. Pra, edhe në këtë kuptim, ne si uheqje e shoqatës edhe si mësues, ta përkujtoj edhe këtë gjë, se ndoshta nuk është mirë të flasë për vetë vetën njeriu, po në regionin e Venetos, unë që po flasë me juve, jam aktualisht i vetëmi person që 20 vite rresht punoj në shkollën Shqipe Falas. Ka të tjerë bashkëpunëtorë tanë që punojnë, o kanë fillu maherët, e kanë ndërprej maherët, paralelisht me neve, e kanë ndërprej mas 4-5 viteve, 5-6 viteve, ose kanë fillu vitet e 2010, 2013, 2015, kemë për këllot raste, por rasti unik është që 20 vite resht të punoj një mësues në shkollën Shqipe pa ndërprej asë një vitë shkollorë. Kështu që shumë interesant. Unë jam shumë krenar për këte, nga se kam arrit të motivoj edhe shumë brezat të ri që të arrin në sukseset të mëdha edhe në universitetet italiane. Zoti Fajk, këto janë kushtet që janë krijuar edhe nga shteti shqiptar edhe nga shteti Kosovës. Zona e Montebelluves ju ndihmon? Ka ndonjë komoditet që të dyja shkollat që janë shqiptarë ndryshe të marrin të njëjtën ndihmë? Ju tregoj këtë sinqeritetin. Shteti italian neve na ndihmon vetëm në kuptimin e sigurimit të lokalit. Sigurimin e lokalit ku ne mësim e kemi Falas nga shteti italian. Që i jemi mirënjohës. I jemi mirënjohës. Jemi mirënjohës nga se po mos lejohet edhe lokali shkollor atëherë ku do të bëni mësim. Dhe shteteve respektive, shtetit shqiptar dhe shtetit Kosovës, u jemi mirënjohës vetëm në një aspekt. Në aspektin e sigurimit teksteve. Edhe e punë madhe është. Jo, po tham, ju jemi mirënjohës në aspektin e sigurimit të teksteve, që e mbo me shumë vështërsi, natyrisht, kove të fundit, viteve të fundit, janë unifiku tekstet që botohen njëjtat si në Tiranë, si në Prishtinë, dhe por me parëne kemi përdorë tekstet ndryshme, e natyrisht që tash tekstet janë matë përshtachme, nga se përfshin vetëm programin e shkurtum, që arrin për këtë kohë sa ne mund të punojmë me nëndzansit tonë, arrin të rrumullaksojmë plan programet që janë të përfshime, që i nxjerrim nga tekstet shkollore që na i sjellin. Pra,
është, si thon, është një rrugë mbar e infrastrukturës nga shtetet, shteti italian jep ambientin, kështu që gradualisht vullnetarizmi juaj është për të vlerësuar maksimalisht. Dhe pikërisht vullnetarizmi do të shuante shumë nga këto hamendjet dhe këto sherret e shoqatave që duan të bëhen drejtore dhe aty ose ministra pa portofolje dhe në krye të shoqatave. Kjo të bën pak të kthehemi tek mësuesit, tek nxënësit, jo tek interesat e baballarëve. Kjo është shumë e rëndësishme. Megjithatë, do të kalojmë tek kjo, unë do desha një mesazhin tuaj për këto festa, për festën e alfabetit, për festën e 28 nëntorit dhe për festën e çlirimit për Shqipërinë. Mesazhi im është ky, që e përdor shpesh edhe tek nxënësit, tek prindërit e nxënësve, sidomos tek prindërit e nxënësve. Unë them kështu, që ka do që shkon, ku do që vete, vetëm gjuhën e merë me vete. Asgjë tjetër, ku do që shkon, ku do që vete, vetëm gjuhën e merë me vete. Ate që e mëson, gjuhën e mëmës, e merë me vete. Prandaj, është thonje që qëndronë, është thonje që qëndronë, edhe me këtë thonje, une do i përshëndetja gjithë bashkëtarët të rrethit Montebellunës dhe të regionit Venetos në përgjithësi, nga se ne kemi edhe këshillën e mësuesve të regionit Venetos, ku mësuesët që janë përfshirë në këtë këshill, her pas here takohemi, përpilojmë programe të kuizeve të diturisë, përpilojmë programe të ekskurzioneve të ndryshme, e tjera, tjera. Kështu që mesazhi im është ky, që të marrim me vete gjuhën. Të marrim me vete gjuhën kudo që shkojnë. E për të marrim me vete gjuhën kudo që shkojnë, duhet të vinë, të mësojnë shkrim leximin, të mësojnë pak histori, të mësojnë pak gjeografi, të mësojnë pak kartë muzikorë, si që përparaqitën në fotot këtu, e tjera, e tjera. Është emocionu se kur shef këto nxënëse, apo këte nxënëse, që me entuziasmin matë madhë i morin ushtrimet e valeve. Që them një realitet që ndodhë, unë nëse po filloj bashkë me kolegën time, Edlira Shehun, edhe anë është mësuse, nëse po fillojmë në shtator, apo në fillim të torit, mësimet, po thuaj se për shdo të stune, në përsëritë të refreni, mësus, apo mësuse, kur do të filloj me provat, për të mësu ndo një valet të rejtë. Ata duan të luajnë, duan të kërcenjë, duan të këndojnë, kjo është shumë rëndësishme, të kërcenjë dhe të këndojnë Shqip, kjo është e mrekullueshme që ju mësoni atyre. Ju sigurisht që po i përcjellni edhe disa video që u a kam dërgu, që këndohet në grupë Shqip. Qartë, shumë rëndësishme. Kjo është mesazhi që vjen nga fëmijët, edhe nuk na lën neve as të hamendemi me vështërsitë që na dalin, apo as të hamendemi me lodhjen që eventualisht mund të jetë her pas here. Faik, të falenderoj shumë. Të falenderoj për punën e madhe që i ke bërë dhe njëkohësisht edhe për këto organizimet e festave, se si duket këto data në bashkojnë. Në bashkojnë dhe shohim njëri tjetrin për më afërsi dhe edhe mund të bashkëpunojmë njëri tjetrin, se kjo është komuniteti. Këto data në bashkojnë është e vërtet e madhe, vetëm edhe diçka desha të shtoj se ata që nuk e kanë provu, nuk mund të amarin me mend, sa vështërsi ka për një organizim tjilë. Nuk të mund të amarin me mend. E di, ma mërë mund. Nga se janë shumë gjona që duhet pagu, e ne skem nga marim përveç një antarësia tjesht që marim nga antarësia shoqatës, me 20 euro në vit një antarë pagun, dhe këto vështërsi pastaj neve në sjelin kokqamjet ndryshme, po me gjithatë ja dalim, jo ja dalim, po... Ja keni dalë. Ja keni dalë. Bravo, të falenderoj. Bashkëtarët e shojnë vetën si kur janë për pak qaste janë në një pjesë Shqipnis, apo të Kosovës, në një pjesë Shqiptaris. Qartë. Në saksisht. Të falenderoj. Këto janë gjonat që... Të falenderoj që ishe në emisionin ura, të falenderoj dhe për çfarë ke bërë. Tashmë, festat kaluan, fillon viti, fund viti, dhe fëmijët duan festën e fund vitit. Prap dhe jemi në kontakt me emisionin ura. Falenderoj shumë për mundësinë.
dhe miru pashim herave tjera, besoj. Pa tjetër, mjaft aktivitetet keni. Dhe shërmi që nga Italia, tashmë do kalojnë në Kopenhagen, aty janë bërë 2-3 festa, dhe pak para pak minutash, ose para 2 orësh, edhe ambasada shqiptare atje, kishte një aktivitet nga i cili unë shkëputa regjizorin dhe producentin Adnan Aliti. Adnan, përshëndetje, faleminderit që jeni misionin Nura. Përshëndetje, urime 28 nëntorit të gjithë teleshikuesve tuaj dhe të gjithë shqiptarëve kudo që janë në këtë çast. Adnan, do fillonim direkt me festën, se ju nuk keni bërë një festë, po keni bërë 2-3 aktivitete dhe i fundit ishte ky i ambasadës, më thatë. Më thuaj pak kush i organizoi këto aktivitete, se ju jeni, si thonë, pjesa e producentët të artit dhe filmit, por kur jeni të aktivitet nuk ndani dot. Pa tjetër. Sigurisht që mbrëmë sala e në një provincë e Kopenhagës në Hellefi ishte e vogël për të mbledhur të gjithë ata misafirë shqiptarë të cilët me një integratë, me një dashuri të madhe, me një buzëqeshje të madhe në fytyrët e tyre erdhën që të përcjellin një marrëveshtim të kushtuar 28 nëntorit, pra ditës së flamurit ton kombëtar, ku shoqata shqiptaro-daneze e organizoi, ishte një organizim i mirëfillt ku festa filloi si zakonisht kryetari i shoqatës shqiptaro-daneze Hans e Gjörg Nielsen, një mik i jone shqiptar dhe një person i cili domethënë ka relacione bukur të mira me Shqipërinë, është edhe kryetari i kësaj shoqate, e hapi atë fjalimin e tij mbrëmjen duke evakuuar kujtimet e tija me Shqipërinë dhe sigurisht duke na treguar të gjithë opinionit danez, pra që ishin të shumtë në këtë mbrëmje, se pse festohet 28 nëntori dhe çka do të thotë dita e flamurit për shqiptarët që janë në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë, në Maltëzi e Gjetiu, por edhe për diasporën shqiptare dhe të shironte që ti sqaroj publiku se pse shqiptarët janë kaq entuziastë dhe kaq patriot të vërtet kur është në pyetje digniteti i tyre kombëtar, e cila i lidh dhe janë të përbashkuar rreth flamurit ton kombëtar, e cila është edhe mesazhi i himnit ton kombëtar. Mbas prezentimit të kryetarit të shoqatës shqiptaro-daneze, mandej mbas asaj moderatori i Xhet Lutfiu dhe Belkize Selmani prezentuan dhe ftuan në skenë shkëlqesin e saj ambasadoren e Shqipërisë në Danimark, zonjën Elida Petoshati, po ashtu mbajti një fjalim të shkurtër, mbas asaj fjalën e mori ambasadori i Maqedonisë së Veriut Faton Bejta, më pas Valdrin Granica, përfaqësues i konsulit të Shqipërisë, më falni, të Kosovës këtu në Danimark. Dhe mandej pas së këtij në formaliteteve, domethënë që ne ishte domethënë pas këtyre fjalimeve të rastit, një rapsod i mrekullueshëm këtu Enver Ismaili këndoi disa këngë kushtuar trimove tonë. Mbas asaj u paraqit një duet interesant danez, të cilët kanë një karrierë të jashtëzakonshme, një duet ndërkombëtar, të cilët kanë qenë edhe në Shqipëri dhe atje kanë performuar para publikut danez, bat qalë për para publikut shqiptar, faktikisht, sepse dueti danez i gitarës ndërkombëtarisht e njohur Gentris dhe Zimmermann kanë performuar në gjuhën, faktikisht kanë interpretuar disa këngë me gitarë në gjuhën shqipe, të cilët së fundi kanë pasur një sukses në Shqipëri. Vlen të theksohet, më thanë, këngët mënyrën pra melodinë e këngës së shtegu i kujtesës, pejsazi shqiptar apo zemër e qetë dielli përëndon, dhe në fund të, më thanë, nxeh atmosfera me këngën e bukur ku kretë publiku që ishte prezent, që shtash ishte e shumëtë, kënga Lule Bore, por në verzionin vetëm në muzikë, por mjafton të kjo këngë, si me thonë, një formë, një këngë shumë e vjetër, shumë e njohur, dhe gjithë publiku, do më thonë, e për cilëte muzikën duke kënduar paralelisht me ta. Pas kësaj, një pjesë veçanë shumë interesante e këti manifestimi ishte edhe paraqitje e fëmijëve, të cilët në mënyrë shumë dinjitoze recituan shqip, kënduan shqip, vazuan shqip, edhe kënduan shqipra dhe kërcyen shqip, të cilët janë të organizuara në kuadër të shkollës shqipe, ku arsimtarët e tyre, Mirdita Limani dhe një arsimtare tjetër i kishin përgatitur, domethënë për mrekullim të fëmijë,
në këtë rast performanca e tyre ishte bukur, por sigurisht edhe prezenca e grave shqiptare dhe shoqatës e grave shqiptare me fëmijë të cilët u paraqitën këtu, po ashtu ishte shumë mbresë dhënëse. Më pastaj vlen të përmendet se filloi domethënë programi në vazhdimsi domethënë për posë këngëve, poezive dhe të gjitha ato që i dëgjuam nga të pranishmit u paraqit Bekir Sherifi, Bekir Shakiri dhe Sherif Hasani, dy këngëtarët e mirënjohur të Suedisë dhe Mitat Nikezi në Sintë, na krijuan një atmosferë të mrekullueshme dhe kjo ishte pak a shumë zoti Bejzade atmosfera që po, jo, mua më përkeu sepse foto tregoni pjesëmarrje të madhe. Ishte masovik. Dashamirësia është shumë e madhe. Kjo është. Është vërtet se shqiptarët e Danimarkës faktikisht tradicionalisht janë të lidhur rreth flamurit ton kombëtar. Ndodh çka ndodh, mund kemi, domethënë, divergjenca të natyrave të ndryshme, por kur vjen puna e festës son kombëtare, të gjithë janë bashkë, të gjithë këndojnë, të gjithë vallëzojnë, të gjithë janë në një dispozitë të mrekullueshme. Kjo falë edhe shoqatës, edhe grupit intelektualëve që në fakt nuk dua t'ja mohoj pjesën aktive të tyre, që edhe me traditën, edhe me filmin, edhe me teatrin, të gjitha edhe me televizionin, i kam bërë të vetëdijshëm shqiptarët që në atë komunitet ne mund të jemi me identitet plot, apo jo? Sigurisht, këtyve shqiptarëve të Danimarkës, po edhe Suedisë, pra nuk ju kanë munguar mediat në gjuhën shqipe, do më thonë, radio televizion i Zëri Kosovës ka funksionuar më shumë se gati 30 vite, fillimisht në radio, më ndaj edhe në televizion, kështu që gjithmonë, do më thonë, kjo rinia shqiptare, gjeneratet e re janë rritur në valet e radio televizionit Zëri Kosovës, si në radio, apo në ekranet televizive, në kanalet, do më thonë, në kanalet e Danimarkës kemi funksionuar si televizion, cila gjëra, do më thonë, kanë ndikuar që të gjithë fëmijët, gjeneratet e reja, të rriten në rrugën e kultivimit të traditave tona kombëtare. Pra, kjo ka qenë mesazhi jonë edhe si media, të cilën gjë ne jemi shumë krenarë që kemi ndikuar që shqiptarët e lindur këtu, në më thonë, flasin danisht, flasin edhe shqip, por din të mendojnë dhe të respektojnë gjuhën dhe kombin e vetë. Kjo është një mrekullie veçantë. Ajo që do desha të pyes, vështirësia e shqiptarve në Amerikë, në Londër, ose në vëndet që janë pak largë nga Europa, ata mendojnë në gjuhën e vëndit ku jetojnë, pastaj flasin edhe shqip. Po të e pak si ndodhë në fëmijet që kanë lindur në Danimarkë. Pikrish, shqip, kjo është në vërtet, kjo se mendojnë në gjuhën e shtetit ku kaliten, ku rriten, ku shkollohen. Atë dhejmë e dytë tyre. Pikrish, mirë po këtu, natyrisht është edhe një roli jashtë zakonisht i madhi prindëve, të cilet, dhe më thonë, funksionojnë dhe i të i vatrasojnë rrugën e drejtë, se natyrisht këtu duhet më integru, duhet më shkollu, duhet më i përfitu të gjitha mundësi që të jep kështë shtetë, aqë me kaqë mundësi që kemi, pra kemi njërës këtu të shkolluara, si vajza, si djemë të ri, të natyrave të ndryshme, do më thonë, të kalibrit të shkollimeve të ndryshme, të cilit janë për të respektuar, duke filluar nga gjali im, i cili është doktor i shkencave natyrore në nano shkencë, e shumë shok të ti dhe vajza tjera të cilit janë shkolluar dhe kanë arritur kulmin e shkollimit këtu në Danimarkë. Pra ndaj, kjo është mundësi e bukur që i kanë shfrytzuar në jashtë shqiptare, dhe të regojnë suksese nga më të ndryshmet në çdo lëmi të shkollimit të tyre të cilët kanë përzgjedhur ata. Në fakt, integrimi i shqiptarve në Danimark ka qenë mbreslëmës. Të gjithë... Pa diskutim. Është shumë e rregulluar. Nga shkenca e ekonomia dhe mjekësia. Në gjitha këto fusha, ato kanë lënë gjurmët e tyre. Është atmosfera, është shkolla, apo t'jep mundësi në Danimarka? Shiko, Danimarka ka një shtetë demokratik, i cila, do më thonë, në asë një mënyrë, në asë një moment, nuk e diskriminon asë kënd përmërësish përkatsisë të tyre etnike dhe përkatsisë të tyre fetare apo racore. Do më thonë, kjo është e qarë. Dhe tani, kërë është tonë kjo, atëherë, do më thonë, ngellet personit, individit që ti shfrytëzohet të gjitha mundësi që jep kjo shtetë për të integruar, për të avancuar dhe për të shkolluar në ato drejtime dhe për të punësuar.
Natyrisht, shqiptarëve këtu në Danimark nuk ju ka munguar kjo punë. Të thotë se sot mund të themi me qindra shembuj ku shqiptarët kanë arritur majet e sukseseve tyre në drejtimet të cilët, do të them, sikurse në shkollim, në sport, në gastronomi, në kujdi, çkado që të kulturë, çkado që të përmendim ne, shqiptarët janë duke filluar për shembull rrenë Rexhepin, e marrim restoranin Noma, disa herë fitues i çkimit Michelin dhe restorani më i përzjedhur, domethënë 3 herë restorani më i mirë në botë asgjë. Kush është? Është rrenë Rexhepi që e ka babain prej Tetovës, prej Çipçishtit Tetovës. Pra një rast. E kemi Durmishin, futbollistin, kemi pra, janë kriju gjitha mundësit edhe në shkencë, si që më thatë, sepse kemi bërë një emision për dë, laurimin e djalit tuaj në nano shkencë. Janë mundësira që i jepet. Tashmë ju e shqipni veten si pjesë e Danimarkës edhe diaspor e Shqipërisë, o bëkaj vite që jeni t'integruar. Kemi pasur aktivitetet të diasporës në Tiranë, është mbledhur samiti, janë bërë zgjedhjet, janë bërë përzgjedhjet, është ndërtuar dhoma e tregtisë, është ndërtuar këshilli i mësuesve, është ndërtuar këshilli koordinues i diasporës, janë disa institucione tashmë në dispozicion të një zhvillimi ose një komunikimi më të madh të diasporës. Është një televizion enkas për diasporën, është RTS3 që ne po flasim bashkë, pra është edhe një infrastrukturë nga shteti shqiptar dhe i Kosovës në dispozicion. Është me të vërtet për të përshëndetur, si samiti diasporës që ne para 2 viteve ishim bashkë aty, po? U takuam, ishte një diçka e mrekullueshme, por vazhdimësia e saj, për fat keq në këtë fundit nuk arrita që të vi, meqense, domethënë kisha shumë dëshirë, por angazhimet e mia në punë nuk më mundsuan një gjë të tillë, por megjithatë është për të përshëndetur, është jemi shumë faleminderues, domethënë si kryeministria që bën gjithçka që diaspora të organizohet dhe të shfrytëzohet, pse jo Shqipëria, të shfrytëzoj potencialin e mrekullueshëm që ka diaspora shqiptare. Kemi ne kemi kuadro të mrekullueshëm në gjithë botën, që pse jo Shqipëria, Kosova, Maqedonia mund të shfrytëzojnë qytetarët e vet apo qytetarët nga prindit e të cileve, domethënë e kanë prejardhje nga aty në shteteve. Dhe pse jo, domethënë, pse jo mos ligjerojnë në universitetet atje doktorat e shkencave nga këtu për shembull, pse jo, domethënë tani edhe teknologjia është zhvilluar as nivel sa si ne që komunikojmë këtu, mund të bëhet edhe komunikimi online, ligjeratat mund të bëhen nëpër universitete të ndryshme në mënyrë me video online, domethënë mund të bëhen mësime në Universitetin e Prishtinës, Tiranës, Tetovës, po, është, prandaj nuk e thash kot, këtë tashmë ju mund të integrojeni edhe në projektet që tashmë edhe Këshilli Koordinues, edhe Shteti Shqiptar, edhe Ministria e Jashtme dhe Europës i jep mundësinë e angazhimit të diasporës në vendin am. Kjo është shumë e rëndësishme kjo dhe shumë tepër. E është për të përshëndetur, thash, është me të vërtetë një kënaqësi e madhe dhe për herë të parë ne ndijmë që Shteti Shqiptar, domethënë, ka filluar seriozisht të merret me diasporën shqiptare dhe ti tërheqë, ti organizoj ata në format ndryshme, dhe nga organizimi i mirëfillt i tyre, jam shumë i sigurt që do të përfitojnë gjithë shqiptare këtë gjë. Jam shumë i sigurt që ka një potencial të jashtëzakonshëm kemi. Adnan, na mbetet gjë tjetër. Do desha mesazhin tuaj dhe urimin tuaj për këto festa, tashmë ja ke dhënë shumë miqve, i e drejtuar nga ky ekran, nga emisioni Ura, të gjithë diasporës. Pacjetër, por me gjithatë, me lejoni, zoti Bejza, të përshkruaj edhe aktivitetin e sotëm të ambasadorës Selina Fedushati, po, patjetër, patjetër. E cila organizoj një koktele për ndër të 28 nëntorit, ku ishim prezent pra ambasador të ndryshëm të akredituar këtu në Danimark, politikan, ministra, ishte një dhe organizimi u mbajt në salën e parlamentit, pra në restoranin e parlamentit danez. Ishte një organizim i mrekullueshëm ku post tjera që ambasadorja faktikisht i përshëndeti, i uroj të gjithë pranishmit, dhe thonë, kishë një koktel rasti, dhe ajo faktikisht është për të përmenda se zonja ambasadore Elida Fetushati është tani në përfundime sipër të mandatit të saj, dhe njëkohësisht ishte edhe një përshëndetje lamtumirëse
të saj me shumë diplomat dhe politikan danese dhe ambasador me të cilën ajo ka bashkëpunuar gjatë gjithë kësaj kohë. Pra ishte një sallë po ashtu plot me mysafirë të saj dhe ishte një prezentim, një fjalim shumë dinjitos të ambasadores në gjuhën angleze dhe ku ajo evokoi domethënë kujtime nga fillimi i ardhjes së saj, takimet që kishte pasur ajo, takimin që kishte pasur kryeministja danese Mette Frederiksen me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama para një disa kohë dhe ndërkohë e përmendje se kjo vizitë ka qenë edhe vizita e parë e një kryeministre daneze në Shqipëri, e cila u duart rokit nga të pranishmit se ishte një diçka shumë interesante dhe për të përshëndetur. Pra, atmosferë edhe për qëllje, po edhe festash. Pikrisht dhe prezenca e shumë politikanëve aty, me vëmendje kur e përqesin, pra të regon një vëmendje të veçantë për Shqipërinë, një respekt të veçantë për shtetin shqiptar dhe një interesim të jashtëzakonshëm, sepse tani mua turizmi shqiptar, më thanë, ka bërë bujë dhe në këtë drejtim jam shumë i sigurt që nga shtetet skandinave do të ketë një fluks i jashtëzakonshëm i turistëve në kohën e ardhshme, në veçantë me hapjen e aeroportit të Vlorës, duke patur parasysh se tuneli i Llogaras është në përfundim sipër dhe do të hapet vitin e ardhshëm. Shumë infrastruktura dhe vizitat e fundit të turistëve të shumtë, edhe shumë edhe danesë, të cilët unë në Dërmi, që zakonisht bëj pushim atje verës, i kam takuar shumë danesë dhe ju kam afruar, kemi hangër bashkë darkë me njerëz të rastishëm, vetëm pse dëgjojmë që flitshin danisht. E të gjithë këto, domethënë, për shtypjet e tyre e bëjnë që Shqipëria të jetë shumë vend atraktiv dhe jam shumë i bindur në qoftë si vet ka pasur 10 milion turistë vitin e ardhshëm dhe në vitet e ardhshme ky numër dhe ky fluks vetëm do të shtohet e do të jetë një atraksion jashtëzakonisht i mirë dhe i bëj mesazh, jo apel, ja apeloj të gjithë shqiptarët, ata që merren me gastronomi, me hoteleri, ti kien parasysh, ti respektojnë mysafirët e tyre dhe unë e di se gjithë jemi të unët për para dhe ja fusim ka njëherë ashtu si na vjen neve që jemi, por me gjithat ketë një etik minimale. Do përmisohet shërbimi, pa tjetër. Pikri, shërbimi tjetë makma nivel edhe shmime duhet kënë kujtese. Tek e fundit, sa për shmime, do me thonë, për shmime ekskluzive dhe ma të shrejta dhe mund shkojnë gjithmonë në Spanja, po këta di ku kanë shkuar dhe ritani, por për ti mbajtur, ndoshta një vjet mund vinë dhe mandej mos vinë hiq, por për ti mbajtur që të vinë veç, vit pas viti, të gjithë këto duhet kënë kujtese dhe të ketë një shërbim, shmime të jenë të kapshme dhe respektit që në nivel, jam i bindur që do të shumë fishohet fluksi turistik. Dhe për fund, unë edhe njerë ju dëshiroj gjithë të mirat, kudo që janë shqiptarëve, shqiptarët janë njerë, popull dinjitos, janë njerës me kulturë, me dinjitet, me krenari, prandaj roft populli shqiptar, roft flamëri ju në komtar, roftshin të gjithë ata, dhe lavdi për të gjithë ata që dhanë kontributin më të vogël për këtë shtet që e gëzojmë në sot dhe shpresojmë që shqiptarët tani më të kalojnë në fazat tjera të integrohen në Unionin Evropian dhe tani si antarin NATO-s jemi fuqi në aty ku jemi. Pra jemi dem, baba dem. Nga zemra, ju përshëndes, nga Kopenhaga, në Analiti. Ciao. Të falenderoj pa fund, Adnan, të dashur miq, isha me Adnan Analitin nga Kopenhagen, një regjizor, një producent, një artist, mund të them me plot kuptimin e fjalës, por është një atletar i mrekullueshëm në të gjithë shoqatën e tyre, një grup intelektualësh, të cilët japin kohën e tyre, japin jetën e tyre vetëm për komunitetin shqiptar dhe për ta ndritur atë, siç e thanë në radio dhe në televizionin zërë i Kosovës. Do ju falenderoj ju që na ndoqët, Adnani që ishte smundmi, por nuk lidhëm dot me Amerikën, sepse isha me Ismail Mehmetin në një mundësi për të parë se shumë aktivitete janë krijuar edhe atje, dhe këy ka përcjellë ca prej tyre, por do të jemi të premten, do falenderoj Faikun dhe Anduenin me grupin e saj të Idealit. Ju falenderoj ju që na ndoqët dhe natën e mirë. Takohemi të premten.